Përshëndetje, miqtë e mi dhe ju shikues të shqiptar që krejt nga unë Arlindi. Sot me neve është Melin Akor në Prishtinë, a.k.a. Cuca nga Dibra, Cuc Dibrane. Cuc Dibrane. Cuc Dibrane. Hello. Kërkoj ndjes. Meli, qysh ta kena dhe qysh po kalon në Prishtinën tonë të bukur, në shehrin e madh? Mirë si jetoj. Mirë. Qysh po kalon në Prishtinë? Mirë, super, nuk Si o po keq. kalon? Super. Qëre, na kena me fol pak a shumë edhe rreth karrierës tonë. Okej. Po kena me bu edhe një loj pyetjen e një tjetrit. Edhe nëse nuk përgjigjesh, ki me bu një dënim. Je E kom me pa tjetër? Ki po, gjithsesi. Nëse nuk përgjigjesh. Okej. Ti mu një pyetje, unë ty një pyetje. Hajde. Që njëherë fillojna me karrierën. Në rregull. Mele, ti do me thonë karriera jote ka fillu n'Përputhen? Po. Po. Aty je bu e famshme me Me vetë vetën, sepse Me jam vetveten kurse tonë, në po. cucë e mirë. E bukur, pe preki hunën për Po, mashallah. fiks për ke, bro. Po, do me thonë, je bu e famshme për make-up, diçka 400 euro. Jo diçka make-up, po make-up. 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 Make-up, make-up, çfarë dallimi kanë? Po nuk e thu mirë. Make-up. Make-up. Okej. Që 400 euro të bëmish me kypi. Make-upi. Okej. Po minimum në muaj, 400 euro. Minimum në muaj të bën 400 euro me kypi. Ta harxhon të fik. Ta harxhon të fik. Do më thonë ti qenke G-klas G-Wagon, po. 8.0, Po. benzin, e të je, e të je. E Fiks, edhe pse s'mora vesh asgjë gjë, po G klas e kuptova. A me të vërtet harxhon kaq lekë ti apo e thu diçka? A kam seriozisht minimum 400 euro në muaj. Vetëm make-up. E gjithsejt një shumë mujore, sa mund të më dalë që ti shpenzon? Tregona. S'kuptova edhe një. Sa mundesh me harxhu në muaj ti komplet me make-up, me garderob, me gjitha gjanat? Sa mundesh me harxhu në muaj ti? Mund shkon hajt 2000 2500 euro. 2000 2500 euro. A punon diçka ti? Marketing online. Marketing online. A i nxjerr 2500 euro rrog për me harxhu 2500 euro kështu të mujt? I marr më shumë. Merr më shumë. Po. Okej. Ha, harxhon shumë, bën jetë luksi? Po, çona në mëngjes, pi një kafe, shkoj ha byrek. Oh, byrek. Pse çka ka lidhje? Okej. E, Po më vjen mirë që je sinqert. po pra, Okej. tani nuk ha bukë ton ditën me kursit, Me kursu. me, kursi. kurs, me kursit, pf, nejse e kuptove, me kursit Po. pare për me ble make-up dhe Çfarë bukë me ble make-up a? Po buka po kushton më shtrenjtë. Se make-up ja? Ah, për që ata po ha vetëm byrek. Çfarë makinë vozit? Bicikl. Bicikl. Tregom kështu. Akoma s'ma kanë dhuru makinën, kështu që Kush po pret me ta dhuru makinën? Së di dikush të bin nga qielli, psht, pa Na i çon apo si? Na i çon se, edhe me kanë femër, zemrat e mi se kanë probleme pranoj. E pranon. Tregom unë për shembull sa i përket bukurisë, a jam pjesë e preferencave tua? Tani nuk po du me të ofendu, Okej. se më vjen gjuna, s'po du me kone keqe. Jo, s'm bu për gjuna hala, po nejse. No, jo nuk je. Nuk jam, okej. Po mas pari, ma hap llogarinë e bankës që ta shoh, që të Oh! që të dëftoj a je a s'je në Gjera preferencat llogarinë e e mia. bankës. Po pra, Shumica e gocave që po kqyrin gjera llogarit bankës, do më thonë e kanë hup dashninë e jetës. Shkaku i lekëve. unë nuk besoj, nuk mendoj se kom hup, po mendoj se do e gjaj. Mendon Dhe që do e gjejmë. Mos jem to, po, në këtë Okej. moment. Mendon që do e gjejmë. Inshallah e gjejmë pra. E gjejmë? A e gjen? E gjejmë. E futa edhe vetën aty? Po ai, ti njohën, jo pse jo. Okej. Ani, Po atë. që don edhe dytë një një tjetrin bën, s'është problem. Qa është kjo? Në qoftë se don tregom tash i propozoj. Po? Po. Po ti s'ma hape akoma llogarinë e bankës. Pastaj se s'kam dëshirë para kamerës. A mirë. S'ke dëshirë mu tregua? Po normal. Nuk Ke kam dëshirë qef me kom ditë. privat. Po normalisht. Nuk du me ditë njerëz të botës se çka kam unë me ty. Nuk është e vërtet nuk e lek. E. Lek s'kam Nuk e, euro. nuk e mjaftueshëm. E, unë lek s'kam por euro s'të garantoj. A euro ke? Nashta. Sepse mi pas minimum, Po? a? Sa minimum? T'jena real tani. Sa minimum do të pas? 20.000 euro në muj, Sa? 20.000 Po euro. 20.000 euro në muj se po ishe gjumin. Sheshe. Po, a? Ja, se po ishe gjumin. Mërë? Po. Që në kalajmi mërë. Tashi, E shofim, e shofim se mos edhe nuk njof akoma, mos je tu fol shumë sepse unë du vepra. Do vepra. Çfarë vepra do të kallzon? Me hap llogarin e bankës para. Po s'e kam Ose me këtë tregu telefonin, cash. E kam telefonin Cash. tjetër. A, si jo, ky me dy, po pse me dy telefona? Pa i duhet për biznes. Qa biznes? Shumë telefonata. Shumë telefonata. Po. Dikush që ka shumë i ngarkum, po mirë, a din çka s'më pengon, edhe me kon i ngarkum shumë, Vish lek me pas, a? fix. Okej. Jena Money, qa- money. Okej, po. Money, money. A ka ndodhur ndonjëherë që i ke dash një djalë veç pse ka shumë lek? Kjo ndodh shumë shpesh në fakt, po Shumë jo. Jo, s'ka ndodhur. Jo, s'ka ndodhur. Ja. Okej. Tash ti muj pyetje. A je korrekt në lidhje? A jam korrekt lidhje? Po pra. Në varet çfarë lidhje? Si varet çfarë Po, lidhje? de. A? Në varet si është lidhja. Që i bjen? Si merrem ju vesh. She she. si të merrem ju vesh. Ashtu ja bojna. Do me thonë nuk je xheloz. Jo xheloz jam. Ja, po atëherë Jo s'jam, s'jam, jo jo s'jam, s'jam. s'jam. nuk je? Jo xheloz nuk jam as edhe i çik. As i çik. Xheloz a? nuk jam as edhe i çik. Mirë. Okej, super. Pra, në qoftë se tani po flasim për, a din, për larg, pëlqen ai çun, një voc, jam dibrane, qoftë se më pëlqen një voc, shkuj me të, nuk ngel hatri. Voc? Djalë, Djalë. çun, Jo, jam, jam po, jo, jo, dibrane. jo, mor del bën çka dush ti. Shisa As edhe gjos thom. Qa dush del edhe bën. S'të besoj. Nuk jam as edhe i çik xheloz. S'është e vërtetë. Jo. Vesh kur e thu diktoj nga zëri se je të rrejt. Aha, aha, kolli tani. Kapi kolli, a? Jam smur. Je Jam smur. smur. Je smur. Për kokë A, jam se të smur. ka- Jo për kokë tate. Se Jo për te. Tregom, apo na i thirr X-in ton në telefon qëtash. Edhe thuj që më ka marrë malli për t'i bu du mu këty të te. S'më punon telefoni, Pse? Qa se po? mu ka prish. Tu ka prish telefoni, ja? Po, bilet paktën mu nal dikon edhe me ma blin të ri. Po s'ka mobile shop hap tash. Po ti tani qish dish e toj se Do nga më thonë, qiten. do më thonë ok tu e thirr. Jo se s'du, prit, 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 mos e rrotullo mobetin tani se Do më thonë, nuk ok, mundem, të e thirr. nuk mundem, Si nuk mundesh? nuk mundem ta thirri. Pse s'mundesh me thirr? S'mund t'i bëj telefon, sepse s'm punon telefoni. S'punon telefoni? Jo. Po kjo i bën që s'do. S'është e vërtet, jo. Po, po, mos jo. me mujtë, mos me dashjen komplet të Jo, ndryshme. jo, mun. Jo, Po ti s'po s'është- dan. Jo, s'është e vërtet. Ngacmoj këto dy gocat. Ti ngacmoj këto dy goca? Ja, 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 prit tash e prit sa më. Isha të e bo. Jo, jo, se kena janë me si për qti, hylla. kena me qti me ngacmu i qun. Hajde. Vesh nalu kur me bo me pa një G-Wagon klas G, G, G klas, ndalu, në sekund ndalu se ta ngacmoj. Si do me ngacmu? I qun me G-class. Mi thonë, si e zemër, që një ku jem të të ndjek me makinë, me këtë vlajnë tim, jo vla, qa mi thonë, se mos po thot qa e ke këtë, edhe ti thaj si e gjeloz. Tashi do ikim te Free Shop Papi, në lagjën time në Muharrem Fejz në Prishtinë. Edhe Do më më prezentu me qpisa? Po direkt direkt, në lagjen direkt, tënde. direkt. Qa do me pi se i marrim direkt nuk nga telefoni. Hajt një ice tea. Ice tea. Ja. Hajde te shohim. Një piloti. Papi shehret? Qysh je gjigandi Muharrem Fejzës? A mërim? Qysh ke kalua e mirë? Jam me një shoqe në gjero me Arlindin edhe kisha bash dy pije të mira të marakit në akull që është ti mi bu. A kish pas mundësi një iced tea për këto? Edhe për mu diçka boronice ditën që në alkohol spina. A prish pun? Hajde lashka dhe nasa që në të dol më ardhë mi marë. Bis nalë në qëtë. Hajde, okej, lashka. Hajde. I porosite? Po si jo? Prit një sekund para se të dalish. Sa e bukur është kjo? Prit, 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 mos e ik. Rrypën, avash. Pa, Prit pak. tashi ta vë këtu. Qa? Për mu, dhurat, Po dhurat për ty mo? paketa, paketimi, ku di unë. Ko Po kështu, jo, se nuk edhe doja- bile aty në këtë, s'di as si quhet, Kroskot. kroskot. Po. Kjo në kroskot pa paket, pa si gjë? Po doja që mos të shije ti, doja ta bëja unë dhurat, po e prishe dhuratën. E, se e prisha unë dhurat, po seriozisht e ke ti a. Mbyll syt. Pse? Mbyll syt. Shpjego më herë këtë Po, punë, valla. mbyll syt. Ah, Okej, mbyll syt herë. Po. Jo, a këtë le, këtë. S'është kjo, tash e prishe, kjo ka qenë e motrës time. Sa rrena, ti qeli syt. Hap. Ja. I që, Ma jep. i që se s'më Ma jep, ma jep, ma jep. I që se s'më Ma jep. Jo, s'më Pa ma duhet. jep. Jo. As do. Pa ishte ke marrë as do. S'po do. Çka do? Hape llogarin e bankës. Ja, do. Edhe mos shpjego punën e këtij bilizikut. Okej, atë marrim pijet, pastaj shpjegojmë. Hajde. Do të më hap derën kësaj. Hap dorën. bro. Po ku po, ku po e ron zoti ai rebo. Ku po e ron? Ku po e ron? Seriozisht e ke? Po pasha zot, shumë e ron. Seriozisht e ke? 300 kg gocë. Ku ke po mo? Wow. E do 400 euro shpenzim njofti. Jo, në muj. Në muj, se s'jam Muj. aq e keqe. Po 400 pritëm, muj. pritëm, pritëm, pritëm. Se po më shkelin Fut, makina. fut dorën, fut pritëm. dorën, fut dorën. Jo, se Te kolli ma hollën e kishte bërë me femër. E në orë të frisha papi, te Orbri. Hajde se. Hajde s'po se t'kap- tashi- S'po t'kap. Orbër, kjo është Orbri shuku im. Orbër që shtjena. je? Nuse jam, Meli. Hajgor. Jo, jo, jo. S'ka për të bonuse. Vëlla shko, i kena porosit nga dy pije. Ah. Dish, tregom, cili qënd të ka marrë në xhiro dhe ki pas kësi pije me tane. Cili qënd? Do me thonë, ice tea për ty? Cili atë gji... Vesh ti. Vish? Vesh ti. Vish unë. Se s'dalën e me quna. Me voca. Me vërtet është. Po, mos... Oke, fillimisht nuk e mora mirë, normal që se mora mirë, mora shumë se ofendim. Si mundesh me thonë kjo 300 kile? 300 kile? Seriozisht e ke? Jo, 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 për zotin shaka bona. Jo. O, si jo. Jo, po, tashi çdo çun që ty të shej ngelin sytë në ty. E, tani ke fol mirë, okej, harrova. Atë fjalën e harrova, jena mirë. Po, tani faleminderit për pijen, që është minimum. Mi dhanë dikujt, një femën. Bile, Po bile, s'është një e femën. para për sonte, a? Pija? Po. E para dhe e fundit. Jo, e dyta është. E dyta, e treta. S'ka lidhje se llogaris unë Tashi këtë. sonda ve musafir tona s'po vjen. Nuk po vi. Pse? Nuk po vi se... Qish ishte ai bilizik? Ah, Po i motrës time më ka qenë. Pse rrish? Për kokë tate, E qa bon makinën tënde, vlla? për ko, po makinën Jo, për time. kokë tate. Makinën time nuk është është e vetme makinë, makinën time. Ja, i me gjitha pakon, familjarët. me pakon, okej, mirë, po me pakon e motrës tënde, e cila e pull, a, okej. Nuk ishte ndejt makinë, e kishte pas me veti ose E dikon ka ti. harrun makinë. mo. Ja, s'është e vërtet. Ti Për këtë e zotin ke aty tashi, për dika. Apo xhelozon me të vërtetë apo po shaka? Drejt tregon. Jo, po nuk është respekt, s'ka lidhje me Po e qa don ti me hap? pse për qef, me pa, me pse? hap? Prit ta Çfarë shoh si këtë. A, oh. Po kjo që ka e thatë, mirë, ma mirë mos ta preki. Jo, aty rriti breza makinës. ë, bla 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 bla. shy, shy, shy. A më tregon diçka kështu sinqerisht. Sa të dashur ke pas në gjithë jetën tonë? Të dashur? Po, këtë jetën tonë sa të dashur me ke pas? Sa të dashur, më saktësisht. 4. 4. Krejt gjithsej. Krejt, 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 krejt. Veç 4. Veç 4. A që ta të katërt kanë lazdru ty me që ka shumë lek? Më kanë mulu me pare, veç ish. burri që as po du me përmend. Ke qenë e martume? Po, jam e divorcuar. Okej. Veç, A je atë unë e kom bajt si princesh, si queen. Ish burrin tan. Ish burrin e kom bajt unë si queen. Po, të tjerë, po më kanë më kanë mbulu me le. Sa vjeçare je kështu? A pytet femna sa vjet i ka? Aj, tash i mos, mos. Sa vjet i ki? 24. 24, okej. Po ti sa i pate? Tregom për çka je pishman në jetë. Jetën tonë, për çka je pishman? Për çka jam pishman? S'jam pishman për asgjë. Për diçka. A kom jetu jetën, jam knaq. Kom shëtit. Ku ke shëtit? Bruxelles Anvers. Kështu i bjen Prishtinë Pejë, kupton? Prishtinë Pejë. Po pse çka ka lidhje? Unë i Pejës jam. Çfarë përmend Pejën tash? Po tani Çka u lidh? Çka u lidh Prishtinë Pejë këtu kallzëm? S'un i Pejës po jeton Prishtinë. Çka u lidh Prishtinë Pejë këtu? S'e di, veç kot muhabeti. Kot muhabeti, Kot muhabeti. Okej. Kot muhabeti. Çka u loga? Po. A të fshirë? Jo. Baj dur të ti ku i ke se mirë, je, a. Një pyetje. Po. Po Bilizikun. Po Bilizikun? Bilizik. Po çka Biliziku? Ë Si e ka arru motra makinë? S'është pjesë që të intereson, besoj. Është pjesë që më intereson, Jo, mbasi ta pse? bëj pyetjen. Po për çka me të interesu, tregom. Se është mungesë respekti. Pse po, çka kom fajin që ti i hop i, i fut durt në makinë teme? Po nuk i fus dur, do është aty ta qeli ta shaj qof çka ka, çish ka brenda, kot, Edhe? qef. E pash Bilizikun. Edhe? Si edhe? Po pra. Është Po të shohish ti, di- ta shohish ti një, një shenjë të unë, të një mashkull, një bilizik, Po një për diçka. deri sa unë ti s'kem asgjë me tjetrin nuk me një tjetrin nuk është që më intereson. Për deri sa unë edhe ti s'kem kurrgjë, s'më intereson edhe me po diçka të ti. Tash ti nëse do me po. Jo, po- Tash nëse ti do me po diçka me mua, okay, kallzëm edhe e, vazhdojnë atë me atë pjesë. Se bëj do të hapjen e parë. Se bëj- Kështu, po bje muhabeti, kupton? Jo, jo për diçka, po po bjen muhabeti. Nuk e bëj unë hapjen e parë. O la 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 la. la. Bëni të falë së dy djemve. Goci. Hello! Ç'kemi çuna? Sa të lezetshë? Ua, po të mshej fejun, ore. Kush? Të mshefi fejun. Të thot çaj nguc djems, djem në rrugë. Vocat në rrugë. Më futin sherr. Foli Qa këti, ke, Elo? Foli këti, foli këti. Si je? Mirë, mama, si je? Si je? Qish bëjsh ai mojër? A t'ja nisi ti branqe, As s'më vjetur- kuptot dot. E, tashi, e, Ha? Jo, se pas ka gra me burra tut na i dajm. Foli këti çuna, S'du foli, foli, foli. Hel, hello! Edhe këti çunit të zemra si je? Zemër si je? Luj. Tu thonë këta njerëz që don kjo, kjo cuc? Qish ka kjo? Për intervistë zemra, mos e merrni keq. Se nuk nguci unë voca në rrugë. Asnjëherë. Me kon kom, kupton se me kon makinë, nështë e hap xhamin i thom një fjalë, po E zemra, ne e kena tepru pak sonte, kena bu shumë hajgare. Shumë e kena tepru. Okej. Kena bu hajgare ka pak, po neve na fale, fal këtë taksistit të i. Gjaxhi je i lirë. Gjagja je i lirë. E të dash me fut sherr me krejt me krejt këtë Prishtinën, a? Po, po këtë lagjen time je. Lagje tat. Po. Po shpinë ku e ke? Ja, aty. Ku, se shoh. Tash e bëj. Ty do, Aman Pilark. do më shku të shtëpi. Jo, jo. Po, ti por që Tani pse- ti po pse- vet për shtëpi teme tona jo. Qysh ka lidhje? Si? Veç ta shoh Pilark kështu për kuriozitet, jam Ja. kurioze. Do shmarr me po për nga afër dhe me hi brenda. Jo, kjo është ftesë? Nuk e pranoj ftesën. Se bën ftesën. Ja. Okej, s'lus mu. Po lutem pak më shumë, nështë Ja, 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 në rregull, Lutem, na lutem, hi s'po lutem. do nuk kryke punë, çti bina Lutu. bina. Okej. Ë, Mas pari, unë të përshëndes që ishe pjesë e një gjërë me Arlindit sonte, të unë. Dhe të ndërprej, Loçka, një sekundë, unë bëj shumë ironi. Okej. Kjo bë shumë ironi. Mos shumë keq bë ironi. kuptoni. Kjo, kjo e tepron me ironi. Kjo do më thonë është... Tani s'ma kuptojnë të gjitha shakan, po bëj shumë shaka. Jam shumë e mirë, si që... Nejse, s'po s'po po shumë. Ishte uh, kënaqësi. Faleminderit për sokun. Bof mirë. Rofsh. Shikues të nderum, kaq kishim për sonte. Faleminderit shumë që na keni përcjell sonte e në xhiro me Arlindin edhe me Milin. Gjatë gjithë këtij rrugëtimit, këtij muhabetit që kena bo, po prapë se prapë i me një përfundim që Mili definitivisht është e dashuruar me marzisht mas meje. Kështu Oh. që deri herave tjera, mirë mbetshit. Nuk është e Zoti ju vërtet, nuk rujt. është e vërtet. Ja u dhash netën, e shihemi kismet. Puqi. Ah.